Zëjdu golli, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. A ishte i pritshëm fjalimi i Zotit Thaçi dje? Po, faktikisht, ishte i pritshëm, opinioni pritte me herë të deklarohet, por ai e shtyv deklarimin pas akt akuzës ngritur nga prokuroria specialës. Normal që ishte një, si them, një pritshmëri nga opinioni se çka do të dalë nga ky deklarim i presidentit, mas edhe do të publikoj dërheqen e tij nga pozita e presidentit. Por kjo nuk pikërisht për këtë e kishte prisnin diçka më shumë apo kaq çfarë deklaroi presidenti? Po faktikisht pritshin atë sepse ai do ta lironte pozitën, sepse tani më si them autoriteti i tij nga aspekti ligjor është dhe nga si them ajo pritshmëria se si duhet të jetë një president, domethënë edhe si duhet përfaqësoj vendin, është cënuar për faktin se edhe kështu vetëm si atë akuzë deklaruar nga prokuroria ende pa konfirmuar, domethënë dëmi i madh është bërë edhe personalitetit të tij si individ, po padyshim që edhe Kosovës, sepse bëhet fjalë për presidentin e vendit dhe në këtë rast është një dëm i cili do ta përcjell edhe ditët në vazhdim, ndoshta muajt apo edhe vitet. Prandaj ai standardi që ishte ndërtuar nga zoti Haradinaj kur ai la detyrën e kryeministrit atëherë për t'ju përgjigjë akt akuzës dhe për t'ju përgjigjë drejtësisë, si duket ishte pritshmëri nga opinioni kosovar që do të ndodhë edhe me zotrin Thaçi, por ky e zgjodhi këtë tjetrën që të pret derisa të konfirmohet nga gjykata akt akuza dhe mandeje deklaroj që do t'jep dërheqje në rast se konfirmohet. Si do që tjetë, unë mendoj që është një tani më një, si të them, një pozit apo një pozicion shumë i lënduar i zotit Thaçi që nuk e di se si mund ta ushtroj deri në konfirmim të akt akuzës apo në proceset tjera, sepse është një personalitet tani më i kontestuar nga aspekti i, si të them, asaj kontakteve apo bashkëpunimit ndërkombëtar për problemet të cilët ai i pa. Në fakt zoti Thaçi ka qenë protagonist i rëndësishëm i dialogut me Serbinë deri tani. Si do të jetë roli i tij në vazhdimsi kur presim të kemi një tjetër takim në shtëpinë e Bardh pas anullimit të takimit të parë? Kemi takimin e Parisit, samitin e Parisit, do të jetë zoti Thaçi në ekipin negociator? Po, unë nuk besoj, aty po që se dëgjojmë edhe fjalimin e presidentit Thaçi, a e konfirmoj që, si të thëmë, një jetën e ti nga aspekti politik ka bërë gabime, dhe unë mendoj që gabimi kryesori ti që po i kushtan edhe ti, po jo vetëm ti, edhe Kosovës, është që ai pas vendimit gjykatës ndërkombëtare drejtësisë ku edhe e konfirmoi pavarësinë e Kosovës që ishte një deklarim i ligjshëm, ai filloi nga procesi teknik që iniciojë Bashkimi Evropian për normalizim marrëdhënieve teknike, për çështje teknike, ai në një farë mënyre rëshqiti në diskutime politike, dhe më thonë atë që synon të vazhdimisht Serbia që ta kontestoj atë që u zgjodhë në koordinim me bashkësi ndërkombëtare, do më pavarësia Kosovës, dhe kështu ky dialog rëshqiti në favor të Serbisë dhe në dëm të Kosovës. Dhe mendoj që ky ishte një gabim jashtëzakonisht i madh i tij, edhe jo vetëm i tij, po e krejt në përgjithësi i Kosovës, sepse insistimi për bërjen e gjykatës speciale ishte insistim ka herë shumë i Serbisë dhe këta, kjo klasë politike, duke përfshirë zotrin Thaçi si iniciatorin më të fuqishëm, ranë në kurthën e Serbisë, ndërtuan një mekanizëm sui generis, e cila do të merret me gjykimin e krimeve të supozuara që janë kryer vetëm nga ushtria shtrimtare e Kosovës apo nga shqiptarët, dhe mendoj që këtu bën një gabim jashtëzakonisht të madh, sepse e ndërtuan një mekanizëm të shantazhit qoftë për të pajtu me Serbinë, qoftë për të pajtu me faktorin ndërkombëtar për çështje të ndryshme. Dhe për këtë arsye unë kam thënë edhe në
intervistat të ju dhe më herët po në media tjera që kjo bë me këtë qëllim, dhe më thanë, dhe tani e shohim se veprimet që i ndoqi zotri Thaçi edhe klasa politike aktualin dialogin me Serbin duket shumë të jenë të qarta që ishte një shantazh i caktuar nga autoritetet e Beogradit, duke i shtyë dhe mekanizmat caktuar ndërkombëtar, jo ndërshta miqve të Kosovës, që të krijohen rrethonat e tilla që të pengohet një proces. Dhe mendoj këtu është gabimi jashtëzakonisht i madh i zotrit Thaçi edhe tërë kësaj klase politike, të cila si duket ende nuk po e kupton, sepse nuk janë më ata që mund t'i bëjnë të mira, dhe më thonë procesit bisedime, por është koha e një generatë të re, një klase të re politike, e cila nuk i ka këto hipoteka që i mvishen, dhe e cila mund të dialogoj ose mund të diskutoj edhe në arenën ndërkombëtare pa kur far problemi. Gjithsesi, në fakt, LDK-ja nuk besoj se i ka këto, kështu që mund ta udhëheqë ajo këtë dialog. Por për te i kësaj po diskutohet edhe për një unifikim të faktorit politik në Kosovë, ndoshta një qeveri me bazë të gjerë, me përfshirjen e të gjithëve, për këtë flitet se edhe kryeministri Rama ndodhet në Kosovë. A është kjo një ide e mirë? A është kjo koha e duhur? A i duhet Kosovës sot një unifikim i klasës politike për të ecur drejt vendimarrjeve të mëdha dhe të rëndësishme, siç është dialogu me Serbinë? Po, realisht, qeveria aktuale nuk ka as fuqi, po as nuk ka, si thëmë, legitimitet që të udhëheqë një proces të tillë. Ne e dimë se si u ndërtua me makinacionet ndryshme, duke shkel parimet demokratike, duke ju mohua fitusit të zgjedhjeve që ishte Lëvizja Vetëvendose në bashkëpunim me LDK-n të udhëhequr nga Vjosa Osmani, jo LDK-n të udhëhequr nga njerëz të cilët nuk morën besim të popullit, dhe ky parim u thyje me makinacionet ndryshme. E dim që u votua për qeverin, vota vendimtare ishte i një deputeti që është i dënuar për korrupsion, dhe ditën e djeshme ai ka shkuar në vujtje dënimit, dhe më thënë, si pas kushtetutës e Kosovës, personi cili dënohet me burg efektiv mbi një vjet, dhe më thënë, hum mandatin, dhe vendimi formës prejër për të i erdi në janardë, që do të thëtë që lënda është gjykatë kushtetuse, dhe kjo qeveri votën vendimtare e ka pasur të një deputetit korruptuar që është dënu për me burgim, dhe po të qishtojmë edhe atë vota e deputetit Shala që ishte që merët se është një votë një presioni që u bën nga zoti Thaçi dhe Haradina, në kuptë që kjo qeveri nuk ka legitimitet. Ishte, po është edhe përgjegjësi e zonjës Osmani dhe kryeministrit që deputeti vazhdonte të ushtronte funksionin, edhe pse i dënuar me vendim të formës prerë, apo ja? Nuk them që ishte zonjës Osmani, sepse nën kupta që ata e bartin tash përgjegjësin të kyqyzuja, kyqyzuja ka heshtur, dhe ishte një rast që ndodhi për herë të parë në formë të tillë, por kushtetuta e thotë qartë që mandati i deputetit humbet kur bëhet vendimi i formës së prerë. Dhe në këtë rast kemi një gjë të tillë. LDK-ja jashtë Vjosa Osmanit nuk mund të jetë faktor as përfaqësues në proces dialogut, po as unifikues, për faktin që ata kanë thyrë parimin mbi cilën u përcaktuan qytetarët me 6 tetor të vitit të kaluar. Dhe për këtë arsye, tani me Lëvizja Vetëvendosja ka bërë një peticion ku mbi 300.000 qytetarë kanë nënshkruar me dorën e tyre që janë dëshirojnë zgjedhje. Mendoj që kushdo që vjen edhe nga Tirana dhe çdo kush është të dërgoj një mesaj që skena politike në Kosovë të pajtohet për një datë të zgjedhje dhe deri në atë kohë dhe me thonë të merët vetëm e qështje të saj të branqme, se dhe ashtu kemi shumë probleme. Në këtë situatë pandemie, kjo qeveri ka dështuar, dhe me thonë rritja alarmante e raste nga një gjendje që ishte me qeverinë e kaluar në minimale rastet, që ishte shembull ndoshta edhe për vendet tjera evropiane, botërore, menaxhimi i Kosovës, tash jemi në pozicionin më të keq. Por ishte edhe në kushte izolimi total. Po mirë, masat që i ndërmore, këtu kishte një luftë politike, sepse mes asaj që është demokraci dhe shkencës, dhe këtu bëhej
problemi për të ruaj jetat e njerëzve dhe këta fillonin sulmonin levizjen dhe vendosin atërës në qeverisje se po e shkel regulat e levizjes dhe për çfarë levizje mund të flasim ku rrezikohet jeta njerëzit. Dhe më thonë e drejta për jetë është mbi të gjithat e drejta tjera, por këta edhe në atë kohë bën fushat e tillë dhe pasoja tani ne po i shohum. Thjesht kjo qeveri nuk është e besueshme që mund ta udhëheqë një proces. Astë sepse të potregon që sështë e aftë astë menagjoj Kosovën në aspektet tjera të branshme. E vetëmja zgjidhje është që tani dy parti, Levizjave të Vendosë dhe Partia Demokratike e Kosovës së Zoti Veseli, janë më të deklaruar që vendi duhet të shkojnë në zgjedhje. Nëse Zoti Rama e ka këtë ide që të bindë dhe parti tjera që vendi të shkojnë në zgjedhje, del një qeveri me legitimitet dhe të jetë një qeveri që përfaqëson shumicën shqiptare, nuk themi që të jetë unifikuese e gjithëve, sepse do të ekzistojnë parimi pozit-opozit, po tjetë parti, tjetë qeveri që përfaqëson shumicën shqiptare. Tash ne kemi qeveri që nuk përfaqëson shumicën shqiptare dhe shumicën ja bën lista sërbe që udhëheqet nga Vučići dhe me 10 vende, 10 deputet. Dhe kjo është e papranueshme për ne dhe normal që edhe kryeministri Rama dhe kushdo nga qeveria shqiptare apo presidenti ka një ide tillë që t'i bind partin, do më thënë zotit Mustafa, zotit Haradina, ose zotit Limaj, që t'i bashkohen konceptit që vendi duhet të shkoj në zgjedhje dhe duhet të dalë një qeveri me një fuqi që t'ketë mundësi të ballafaqohet edhe me problemet branshme edhe në problemet me dialogun, do t'ishte mirë. Por si duke, zoti Rama nuk e ka këtë autoritet, sepse vetë zoti Haradina i refuzoi si duke takimin me të dhe është figurë që unifikon, për kundra zia i ka deklarua dhe me herët që nuk është figurë që mund të unifikon skenën politike, sepse sjellet tije rrëth dialogut apo afris se jashtë zakonshme shumë të madhe me zotrin Thaçi edhe me njanimi figurat tjera, e ka bërë që zoti Rama nuk është një autoritet i besushum në Kosovë për të bërë këso ndërmjetësimet, thëmë, qoftë edhe nëse janë qëllim mira. Zoti Dugolli, faleminderit shumë, ditë të mbarë. Faleminderit juve.